Beril Pozam dhe Ersin Arıcı, të cilët u njohën në serialin Jallë Çapkënë dhe e kthyen miqësinë e tyre në dashuri, u martuan të dielën. Pozam dhe Arıcı, miqësia e të cilëve u shëndrua në dashuri gjagjirimeve, u martuan me një ceremoni të mbajtur në një ambient në Fenerbahçe. Çiftit të njohur në ceremoninë martesore, ju bashkua edhe ekipi i serialit Jallë Çapkënë. Fotografitë shpërndara në rrjetet sociale morën vëmendje të madhe. Suna dhe Abidin, të cilët portretizuan të dashuruarit që nuk mund të takoheshin në serial, gjetën lumturin në jetën reale. Festa ishte e thjeshtë, nuk ishte interpretues të famshëm, balerina apo fishek zjarre, por jo më pak e veçantë se dasmat e tjera. Nusja kishte veshur një fustan dantele pa ripa për ceremoni, duke mbajtur një buqet me trëndafila të bardhë në dorë, me vellon e saj të gjatë që i vinte poshtë shpinës. Ersin nga ana tjetër kishte veshur një kostum tërsisht të bardhë, por të jetë elegantë.